the Kosovo institutions and its citizens remember the men and women who served along with their fellow soldiers in KFOR and gave their lives while in service. We honor and remember their ultimate sacrifice. For the opening remarks, allow me to invite the Minister for Kosovo Security Force, Mr. Rustem Berisha. I nderuari Kryeministër Zoti Haradinaj, i nderuari zëvendës ndim sekretar i përgjithshëm John Manza, i nderuari komandanti i Forcës së Sigurisë Kosovës General Ramon Rama, i nderuari komandant i KFOR-it General Salvatore Borçi, të nderuar ish komandant të KFOR-it Erhard Biller dhe General Xavier Demarnak, i nderuar drejtori i Naltit General Hoffman, të nderuar ambasador të pranishëm, atashe ushtarak, ministra, deputet dhe përfaqësues të spektrit politik, shumë të nderuara familje të rënëve në ruajtjen e lirisë dhe paqes në Kosovë, të nderuar qytetarë të pranishëm dhe ju që po na ndiqni përmes mediave. Dear Prime Minister, Mr. Haradinaj, dear Deputy Assistant of Secretary General, Mr. John Manza, dear KSF Commander General Rama, dear KFOR Commander General Salvatore Borçi, dear ex-KFOR Commanders Erhard Bühler and Javier Demarnak, dear NALT Director General Hoffman, dear present ambassadors, military attachés, ministers, MPs, and representatives of the political spectrum, very honored families of the fallen ones in preservation of freedom and peace in Kosovo, dear present citizens, and all of you who are following us through media. U bën 19 vite nga koha kur NATO udhëheqi operacionin për mbështetjen e paqes në Kosovë. Operacion ky që ktheu shpresën për liri dhe siguri. It's been 19 years since NATO led the peace support operation in Kosovo, an operation that restored hope for freedom and security. 12 qershori i vitit 1999 do të mbetet përjetësisht në historinë më të re të Kosovës si dita e kthimit të shpresës, kur e përjetuam lirinë dhe çlirimin, që nga ajo ditë bota dhe miqtë tanë liridashës përmes NATO-s na ofruan bindjen që ne nuk jemi vetë në holokaustin që përjetonim. June 12 of 1999 will eternally remain in Kosovo's latest history as a day of hope when we witnessed freedom and liberation. Ever since that day, the world and our peace-loving friends through NATO convinced us that we are not alone in the Holocaust that we are going through. Me mira ushtar dhe paqrujtës na ndihmuan të ndalohej gjenocidi ndaj popullit shqiptar dhe bashkarisht të ndërtonim një Kosovë të re si shtet i pavarur dhe sovran me mundësi të barabarta për të gjithë qytetarët e saj. Thousands of soldiers and peacekeepers exerted their impact to stop the genocide against Albanians and together to build a new Kosovo as an independent and sovereign state equal for all its citizens. Monumenti që ndërtuam në kujtim të 157 ushtarëve të rënë që nga viti 1999 deri sot janë shumë pak për të falenderuar ata që bën aq shumë për ne, por është gur i garancisë dhe miqësisë së përjetshme ndërmjet Kosovës dhe popujve paqrujtës në ushtrinë e NATO-s dhe djemve tanë më të mirë që kontribuan në rrugtimin drejt lirisë sonë. The monument that we built in remembrance of 157 fallen soldiers since 1999 and up till now is not enough to express our gratitude for those who did so much for us, but it is a solid stone of eternal friendship between Kosovo and peacekeeping nations in NATO militaries and our most salient sons that contributed in this journey towards our freedom. Në cilësinë e ministrit të Forcës së Sigurisë Kosovës, falenderoj nga zemra familjarë të ushtarëve të rënë në kryet e detyrës në territorin e Republikës Kosovës, duke siguruar se ata do të mbeten përjetësisht pjesë e jona e çmuar drejt paqes dhe prosperitetit. As an incumbent KSF minister, I do, from the bottom of my heart,
thank the families of the soldiers fallen in the territory of the Republic of Kosovo, ensuring them that they will always remain a precious part of ours toward peace and prosperity. Falenderojmë NATO-n dhe KFOR-in dhe shtetet mbështetëse për kontributin e dhënë për një midis të qetë dhe të sigurt, për mbështetjen e vazhdueshme që po japin në zhvillimin e forcës sigurisë Kosovës. I would like to thank the NATO, KFOR, and supporting nations for their contribution in having a safe and secure environment and for their unrelenting support in development of KSF. Së bashku, Kosova dhe NATO kanë të arritura të shumta dhe me të drejtë mund të krenohemi me arritjet tona të përbashkëta. Kosovo and NATO have achieved a lot together, and we rightfully pride ourselves for these joint achievements. Memoriali që po zbulojmë sot shërben jo vetëm si testament për ata që kanë bërë sakrificën përfundimtare, por edhe për angazhimin ton të përbashkët në interes të ndërtimit të paqes dhe stabilitetit. The memorial we are about to unveil serves not only as a testament for those who paid their ultimate sacrifice, but also for a joint commitment in building peace and stability. Me këtë rast, dua të falenderoj të gjithë ata që kontribuan në iniciativën dhe ndërtimin e këtij obelisku. Ne kemi nderin dhe respektin që në mesin ton të ruajmë përjetësisht kujtimin për paçruajtësit tanë, ata që dhanë jetën për të ruajtur jetën. Lavdi ushtarëve të rënë. I avail myself of this opportunity and thank all those who contributed in building this memorial. We are honored and fortunate to have among us eternally the peacekeepers that gave their lives to save lives. Glory to the fallen soldiers. Faleminderit për vëmendje. Thank you for your attention. Faleminderit Ministër Berisha. Në vazhdim të nderuar pranishëm, më lejoni që të ftoj për një fjalë rasti Kryeministrin e Kosovës, shkëlqësinë e tij, zotin Ramush Haradinaj. Now, please allow me to invite for a speech the Prime Minister of Kosovo, His Excellency Mr. Ramush Haradinaj. I nderuar zoti John Manza, zëvendës ndihmës I sekretarit përgjithshëm të NATO-s, I nderuar Ministër Berisha, General Rama, General Koçi, General Hoffman, të nderuar ish komandant të KFOR-it, General Büller, Kater edhe Demanak, ambasador të nderuar, atashe ushtarak edhe veçanërisht familjar të afërm të ushtarëve që I nderojmë sot dhe I përmirësojmë të memoriale. Dear Mr. John Manza, Deputy Assistant Secretary General of NATO, dear Minister Berisha, General Rama, General Koçi, General Hoffman, Honorable former Commander of KFOR, like General Büller, Catherine Demoniak, ambassadors and defense of attaché of defense, families of NATO and KFOR soldiers who lost their lives in Kosovo, Deputy Prime Minister, ministers, deputy ministers, members of Parliament, and other participants. Në ditën e paqes, kujtojmë dhe nderojmë burrat dhe gratë, ushtarët e NATO-s e KFOR-it që sakrifikuan jetën e tyre në shërbim të paqes dhe sigurisë në Kosovë. On the day of peace, we remember and honor men and women, NATO and KFOR soldiers who sacrificed their lives in service of peace and security in Kosovo. Qeveria dhe populli I Kosovës është shprehjet mirënjohjes NATO-s dhe shteteve që kontribuojnë në KFOR. The government and people of Kosovo are forever grateful to NATO and the states that contributed to the KFOR. Ne jemi popull që shprehim falënderim, nuk harrojmë të kaluarën dhe duam të kemi të ardhmen të sigurt. We are a people who express gratitude, do not forget the past, and want to have a safe future. Kosova shënon antarësimin në NATO, në organizatën e ushtrive të paqes, për të ndihmuar jo vetëm veten dhe rajonin, por këdo dhe kudo që ka nevojë. Kosovo aims to join NATO, the organization of peace armies, to help not only itself and the region, but everywhere and around the world. Kosova është e gatshme të kontribuojë për sigurinë dhe paqen në botë. Kosovo is ready to contribute to security and peace around the world. Ky memorial është një simbol që Kosova e ka vendosur për rrugën e vet dhe nderimin ndaj të rëndëve.
This memorial is a symbol that Kosovo has decided for its path towards NATO. Ne e mirpresim qëndrimin e përhershëm të KFOR-it në Kosovë. We do welcome NATO's permanent residence in Kosovo. Liria është vlera jone e përbashkët e Kosovës dhe aleatëve. Freedom is our shared value of Kosovo and its allies. I përjetshëm kujtimi për terrenet që kujtojnë sot, lavdi. Glory to all those who have, like we remember today. Glory to those. Faleminderit, zotëri kryeministër. Më lejoni tani të nderuar pranishëm që për një fjalë rasti të ftoj komandantin e KFOR-it, General Salvatore Cuoci. Thank you, Prime Minister, for your speech. Allow me to invite for a speech the KFOR Commander, General Salvatore Cuoci. Prime Minister Haradinaj, Minister Berisha, Mr. Manza, ambassadors, distinguished guests, former KFOR commanders, fellow soldiers, families of our fallen soldiers, ladies and gentlemen. Kryeministër Haradinaj, Minister Berisha, Zotëri Manza, ambasador, mysafir të shquar, ish komandant të KFOR-it, ushtar të nderuar, familjar të ushtarëve tanë të rënë, zonja dhe zotëri. I am deeply honored to be here today for the unveiling of this KFOR memorial. On this day, we come together to remember our fallen comrades who laid down their lives while in service of the NATO mission in Kosovo. These selfless soldiers from many different nations were here on an operation to help bring peace and prosperity to Kosovo. Jam thellësisht i nderuar që sot jam këtu për të zbuluar këtë memorial të KFOR-it. Në këtë ditë jemi mbledhur të kujtojmë shokët tanë të rënë që dhanë jetën e tyre gjatë shërbimit të misionit në NATO-s në Kosovë. Këta ushtarëve të mohues nga shumë kombe të ndryshme ishin këtu në operacione për të sjellë paqe dhe prosperitet për Kosovën. Today, the institution in Kosovo honors the KFOR soldiers who made the ultimate sacrifice for the people of Kosovo. Their tribute to these fallen soldiers shows that their passing was not in vain. On behalf of all of the soldiers that have served with KFOR since 1999, I would like to express our most sincere appreciation for this memorial. Sot, institucionet e Kosovës nderojnë ushtarët e KFOR-it, të cilët bën sakrificën më sublime për popullin e Kosovës. Respekti për këta ushtarë të rënë tregon që rënia e tyre çmohet lart. Në emër të gjithë ushtarëve që kanë shërbyer në KFOR që nga viti 1999, dëshiroj të shpreh vlerësimin tim më të sinqert për këtë memorial. To the family members present, you are leaving a legacy among us. Please accept our enduring gratitude. To my predecessors, your presence is a testament to your care for the soldiers under your command. There is nothing worse a commander can experience than the loss of a soldier. Për anëtarët e familjes që janë këtu, ju them që jeni trashëgimi e gjallë në mesin tonë. I lutemi, pranoni minionin tonë të përjetshme. Për paraardhësit e mi, prezenca juaj është një dëshmi i kujdesit tuaj për ushtarët që ishin në komandën tuaj. Përvoja më e hidhur për komandantin është humbja e një ushtari. This memorial will serve as a permanent remembrance of these brave KFOR soldiers. Let's honor them by continuing their work to make Kosovo a better place. Please, keep the fallen in your hearts and their friends and families in your prayers. May my motto, enduring commitment, pay homage to the values that brought them here. Their sacrifice will never be forgotten. Thank you. Ky memorial do të shërbesë një kujtesë e përhershme e këtyre ushtarëve të guximshëm të KFOR-it. Ti nderojmë ata me punën tonë të vazhdueshme për të bërë Kosovën një vend më të mirë. I lutem bani të rënë të zemrat tuaja, ndërsa lutem për miqtë dhe familjet e tyre. Shpresoj që motra ime, angazhimi i vazhdueshëm të jetë respekt dhe nder e vlera për vlera këto që i bën ata të vinë këtu. Sakrifica e tyre nuk do të harrohet kurrë. Thank you. Faleminderit General Cuoci, ndërsa në vazhdim kam kënaqësinë që të ftoj zëvendës ndihmësin e sekretarit të përgjithshëm të NATO-s, Dr. John Manza. Thank you, General Cuoci. Now it's my pleasure to invite for a speech the Deputy Assistant of NATO Secretary General, Dr. John Manza. Prime Minister, Excellencies, Generals, distinguished guests, ladies and gentlemen, and dear friends.
It's an honor to be here today at this unveiling of the KFOR Memorial on behalf of the Secretary General. The Secretary General personally asked me to express to you his sincere regrets, and he's also asked me to pass on a few messages on his behalf. Shkëlqësi, mysafirë të rëshquar, zonë dhe zotërinë, miq të nderuar. Është nderë të jesh këtu sot i deleguar i sekretarit të përgjithshëm i NATO-s, Jens Stoltenberg, i cili nuk mund të jetë këtu në zbulimin e memorialit forështar të KFOR-it. Ai personalisht më drejtua mua që të shpreh keqardhje për mos prezencë dhe gjithashtu më kërkoi të them disa mesazhe në emër të tij. As you know, NATO has been leading a peace support operation in Kosovo since 12 June 1999 for almost 19 years now. Siç e dini, NATO ka udhëhequr operacione paqëruese në Kosovë që nga 12 qershori i vitit 1999, pothuajse 19 vite me radhë. Under its mandate derived from the United Nations Security Council Resolution 1244, KFOR continues to be successful in helping maintain a safe and secure environment and freedom of movement for all the people and communities of Kosovo. Sipas mandatit të tij që bëron nga rezoluta e Këshillit të Kombeve të Bashkuara 1244, KFOR-i vazhdon të jetë i suksesshëm në ofrimin e një ambienti të qetë dhe të sigurt dhe në lirinë e lëvizjes për të gjithë njerëzit dhe komunitetin në Kosovë. Over the years, KFOR has shown its effectiveness and has become one of the most trusted international organizations in Kosovo. Për gjatë viteve, KFOR-i ka dëshmuar efektivitetin e vet dhe është bërë një nga organizatat ndërkombëtare më të besuara në Prishtinë. This trust is equally shared by all communities in Kosovo, which I think is special, unique, and worth keeping in mind at all times. Ky besim është i njëjtë për të gjithë komunitetet në Kosovë, gjë që mendoj që është e veçantë, unik dhe i vlefshëm për të mbajtur në mend gjatë gjithë kohës. This broad support would never have been possible without the strong dedication of all the men and women in uniform and civilians serving in KFOR. Kjo mbështetje e gjerë nuk do të ishte mundur pa një përkushtim të fuqishëm të gjithë burrave dhe grave në uniformë dhe civil që shërbejnë në KFOR. Indeed, the success of KFOR would not have been possible without the determination and commitment of NATO allies and partners who have contributed and continue to contribute to this peacekeeping mission. Në të vërtetë, suksesi i KFOR-it nuk do të ishte i mundur pa përcaktimin dhe angazhimin e aleatëve dhe partnerëve të NATO-s, të cilët kanë kontribuar dhe vazhdojnë të kontribuojnë në këtë mision paqërues. Some of those who served here made the ultimate sacrifice while serving on duty in Kosovo. Disa prej tyre bën sakrificën më sublime gjatë shërbimit në Kosovë. On behalf of the NATO Secretary General, let me take this opportunity to thank the people of Kosovo for taking the initiative to build this monument here in the very center of Pristina. Në emër të sekretarit të përgjithshëm të NATO-s, më lejoni të shfrytëzoj rastin ta falenderoj popullin e Kosovës për këtë iniciativë në ndërtimin e këtij monumenti mjaft domethënës këtu në qendër të Prishtinës. This monument will remain a lasting symbol of what we have accomplished over the years in Kosovo, how we have succeeded in overcoming the differences of the past and building a strong and new Kosovo, heading towards the future, and that future is definitely within the Euro-Atlantic family. Ky monument do të mbetet një simbol për një kohë të gjatë, për atë se çfarë kemi bërë gjatë këtyre viteve në Kosovë, se si kemi arritur të kalojmë dallimet e së kalorës e të ndërtojmë një Kosovë të rrjedhë të fortë që synon drejt së ardhmes, e kjo ardhme është përfundimisht integrimi euro-atlantik. NATO is determined to remain in Kosovo as long as needed. While the security situation has continued to improve steadily, the support that NATO is now providing in Kosovo has evolved and is focused on the emerging needs based on a demand-driven process. Përpos KFOR-it, NATO është duke punuar shumë për ju për të ndërtuar këtë ardhmë. Përpjekjet tona për ndërtimin e kapacitetit përmes ekipit të këshillues ndërlidhës të NATO-s i përbërë nga 41 pjesëtar, nga 13 vende aleate dhe partnerësh që kontribuat vital në profesionalizimin e forcës së sigurisë së Kosovës. And all of this would not have been possible without the lasting support, will, and determination of the people of Kosovo. Kjo nuk do të ishte mundur pa ndihmën e popullit të Kosovës dhe angazhimin e tyre. All Kosovars can be proud of what Kosovo has achieved and is representing today. Të gjithë kosovarët duhet të ndihen krenar për atë që kanë arritur dhe çfarë përfaqësojnë sot. And ladies and gentlemen, NATO remains committed to Kosovo. Over the last 20 years, we've achieved a lot together,
and we need to continue to build on this success and continue our excellent cooperation in the future. Zonën Zotrin, nata mbetet e përkushtuar në Kosovë, ky pushtim vazhdueshëm është dëshmuar tani herë me vizitën e Këshillit Veritatik në Kosovë, do të vazhdojmë që të bëjmë një gjë të tillë edhe për vitet në vijim. And Mr. Prime Minister, let me add, as we were just discussing in your office, as a former member of my nation's military, it means a lot to me to see that you'll remember those who lost their lives here in Kosovo. So thank you very much. Vetëm duhet të shtoj diçka për ministrin, kjo domon ky memorial do të kupton shumë për mua dhe ju falenderoj edhe një herë. Faleminderit, Dr. Manza. Në vazhdim do të bëhet zbulimi i pllakës përkujtimore për të gjithë ushtarët e NATO-s dhe të KFOR-it që kanë humbur jetën në Kosovë. Në këtë pjesë të ceremonisë ftoj kryeministrin e Kosovës, shkëlqësinë e tij, zotin Haradinaj, dhe zëvendës ndihmësin e sekretarit të përgjithshëm të NATO-s, Dr. Manzën, që së bashku të bëjnë zbulimin e pllakës përkujtimore. Thank you, Mr. Manza. Now we proceed by unveiling the remembrance plate for all NATO and KFOR soldiers who lost their lives in Kosovo. In this part of the ceremony, I invite the Prime Minister of Kosovo, His Excellency Ramush Haradinaj, and Deputy Assistant of NATO Secretary General Dr. Manza, together to unveil this remembrance plate. Të nderuar pjesëmarrës, me një foto të përbashkët përfundon ceremonia e inaugurimit të memorialit për ushtarët e NATO-s dhe të KFOR-it që kanë humbur jetën në Kosovë. Ndërkaq, mysafirët e kësaj ceremonie janë të ftuar në pritjen e kryeministrit të Kosovës në orën 12. Institucionet dhe qytetarët e Kosovës do të nderojnë dhe do të kujtojnë në vazhdimsi sakrificën e secilit dhe secilës për sigurinë e Kosovës. Ju falenderit. Dear attendees, by a joint photo, we conclude the ceremony of memorial inauguration for NATO and KFOR soldiers who lost their lives in Kosovo. All guests of this ceremony are invited at the reception hosted by Prime Minister of Kosovo at noon. The Kosovo institutions and its citizens will always remember the ultimate sacrifice of each and every one for Kosovo security. Thank you. Dear guests, we invite you to join us in Swiss Diamond, please. Të nderuar pjesëmarrës, ju ftojmë që të na bashkoheni në Swiss Diamond. Faleminderit.
Skupljamo